Politologu Ognjen Gogiç ka thënë se pret nga autoritetet e Kosovës që të vazhdojnë me aksionin e mbylljes së autoriteteve të përkohshme në zonat serbe në periudhën e ardhshme, që kjo do të pasojë në Kosovën qendrore dhe të arrijë në veri, dhe se është vetëm një çështje kohe përpara se të godasin spitalet dhe shkollat. Në një farë mënyrë ka filluar në Prishtinë dhe Osojan. Prishtina gjithmonë do të ketë të njëjtin argument se këto institucione shëndetësore dhe arsimore janë të balishme për ta. Përveç sistemit të Kosovës, ndoshta nuk do të shkojnë as lart sa të mbyllin dhe ndalojnë dikë të punojnë, por popullatën që njerëzit mos të shkojnë ato institucione dhe të friksojnë një rrugdalje në Serbinë qendrore. Në këtë mënyrë ata arrin të njëjtin qëllim, të pezullojnë punën e këtyre institucioneve që kanë rëndësi etike për mbijetesën e serbëve në Kosovë, thot Gogiç. Në të njëjtën kohë, si sot ai do dërgohen mesazhi që tashmë është dëgjuar, se Serbia nuk mund të ketë më institucionet e veta. Kjo krijon një kush për largimin e serbëve nga Kosova, sepse pa u mundson jetën dhe u antëpren degën me të cilën janë ulur, sepse kur nuk mund të mjekohen dhe të shkollojnë fëmijët e tyre, të fitojnë të ardhurat, atëherë për çfarë arsye ata do duhet të qëndrojnë akoma në këtë vend, shtoi më tej politologu.